Rifutja e Donaldit dhe Ilirit një natë më parë në shtëpinë e Big Brother ka sjellë të qeshur apo edhe debate mes banorëve. Ndërkohë që flisnin për një finale në një sezonin e parë, Luizi ka habitur me të preferuarin e tij. Dhe nuk ka qenë as Donaldi dhe as Iliri, por Benjata Nishani. Duke se Luizi e ka patur zili atë nga mënyra se si arriti të ishte në finale, pa bërë asnjë përpjekje, duke ngrënë e duke pirë qyl. Teksa ishte duke biseduar për këtë rast, ai e ka krahasuar Benjadën me Dean.